Kush është Sllavisha Koblishi? Është nënkryetari, po Ah, nënkryetari yti. Ju çdo ditë. Krye Kush hanë e pen? Ty Menezin. Mati fjalë. Mati fjalë. Ty ç'a po thu? Menezin. Mati fjalë ç'a po thu? Çfarë për për? Mati fjalë ç'a po thu? A bën me dalë në Unë me arsim? Sllavisha Jakovlevicin e Okej. den ai fort mirë. A ke privatizu ti sigurimi fizik? Se ki Jo, unë se problem. po privatizu. Po, po, Ja. po, po. Jo, bra. Po ti je i pare, a je pronori i PDK-s? O, po, po se ko privatizu. A, po a jo tash? O, unë se ko privatizu, ke ku e ka A, privatizu? ke ku e ke... Korpor... Po, ale. O, zotni gosh. Ti nuk e Po, merr t'njohëm vesh be ti funksionimin fort e kekit mirë. mas Po, t'njohëm be fort Po mirë. foli për Po, kek po, e ju jeni po, të po, garu jo, për po, po, kryetar po, komunit të Bilicit. Unë jam i njohur, unë jam i njohur për qytetarët Gjafer edhe Trana Halil. Gjafer Goshi se kanë mu punëzu. Gjafer E edhe di që Halil. dhem O, ty. gjithë kanë mu Se pun- interesi jot është sa më të vogël për qytetarët e Obiliqit. O, o, Interesi o, është se një bru do kështu. prej Mitrovice e Skënderajt. Jo. Gjafer edhe Halil. Po du me dalë te arsimi, faleminderit, folëm për kek. Po, mos i Gjafer edhe Halil. Po folni për mi njëri tjetrin nuk po ndigjohet. Serbe, se qytetarët e shqiptar e kanë Okej, vendosur. Halil, kërkoj, t'lutëm, Gjafer, Ja, Halil ja, edhe pa, pa, Gjafer, pa, pa, t'lutëm, pa, Jo, kërkoj po, folë. po, po, shpi, po shkon me Nezhnicin, Po, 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 nga a, në s'ka Gjafer po, edhe çka ka Halil. të keqe Me në Berotin. Nezhnicë? A, çka ka të As keqe? pas ka të keqe, a? Çka ka të keqe në Të Nezhnicë? zërë që po shkoni? Kush po shkon te serbët? Ti bashkë me Nezhin. Po kush i ka marrë votat, marrë votat, folin Hajde mas të mirë. kqyrim kush i ka Hajde marrë fiksyrim. votat. Hajde. Hajde fiksyrim. Po e Sllavisha Fali. Jakovlevici kush është? Kush është Sllavisha Jakovlevici? Është nënkryetari, po Ah, nënkryetari yti. Ju çdo ditë Krye me të. Kush hanë e pen? Ty Gjafer Goshi, mati Menezin. fjalë. Mati fjalë. Ty ç'a po thu? Menezin. Mati fjalë ç'a po thu? Çfarë për për? Mati fjalë ç'a po thu? A bën me dalë në Unë me arsim? Sllavisha Jakovlevicin e Okej. den ai fort mirë. Edhe ata janë qytetarë të Kosovës të Obiliqit. Halil, ata kanë drejt me zgjedh nën kryetarin. Ata kanë drejt, janë qytetarë të Obiliqit. Ajo krye paramilitar, Ata ai është dash me si në burg. pse se keni çu në prokurori? Nëse keni E ka dëshmi nën për kryetar to. që 12 vjet. Po, E nëse ka nën nëse kryetar ju që 12 keni vjet. dëshmi që ja është paramilitar, Ai është Kena krye mund me paramilitar, çu jo krejt. veç paramilitar. A, Ai se është se krye kanë- paramilitar se se që kanë çu zotnia qytetar. të ditën për rakime të nzyre. Shëndron kështu është rënë. Halil, lutem, po shkojmë tu. S'pëdia Veç je po pita du me i dalë te shtëpisë. arsimi. S'pëdia je i pita i spi Kena ti orë pas. me shpalos Po, në program. rregull. Mirë. Program. Faleminderit. A, po, a. Nuk ka njerëz pit këtu, nuk ka.